Mbi flamurin e Skënderbeut, e shenjtëruar me gjakun e trimave, e kanë shenjtëruar edhe këtë vend, këtë trua me emrin Pocem, që të mbetet në kujtesën e çdo mallakastrioti. Simbol nderje krenarie, që më 14 korrik të çdo viti të kujtohet besa dhe trimëria e mallakastriotëve. Të kujtohet legjenda e prijësve të shuar dhe që me besën e Pocemit shkruan faqet më të ndritura të historisë. Kjo veçlidhje mbeti trumbeta e shpirtit mallakastriot, si e ona e vargjëve për rapo e kalin. Se lufton na derzi, as për mua, as për ti, po për gjithë Shqipëri. Vetmohimi i shpirtit mallakastriot, qendresa për liri, janë vendur në memorin e historisë një çast solemn. Mallakastra dhe mallakastriotë për luftën, sakrificën e gjakun e dhezur për liri e pavarësi, kanë merituar gjithmonë vlerësimin dhe respektin barkëmtar. I nderuar Zoti Kryetari i Bashkisë, në këtë ditë të madhe historike, falenderojmë të gjithë diplomatët me veçantë ministrin e brendshëm Zotin Tauland Balla. Të nderuar zonja dhe zotëri, kam nderin dhe privilegjin të ftoj për të hapur siparin e këtij evenimenti të rëndësishëm për krahinën e Mallakastrës, kryetarin e Bashkisë të Mallakastrës, Zotin Sherin Ismailin.